Edhe pas thirrjeve të përsëritura nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Europian për normalizimin e marrëdhënieve mes Prishtinës dhe Beogradit, presidenti serb Aleksandër Vuçiç ka provokuar sërish. Në rrjetet sociale Vuçiç postoi hartën e Kosovës ku mbi të është ilustruar flamuri Serbisë. Postimi u shoqërua me tekstin: Serbia nuk kërcënon, por as nuk harron. Serbia sot nuk është e dobët, nuk kërcënon, por edhe nuk harron. Nuk do të lejoj që 17 marsi të përsëritet. Ne nuk do të heshtim ndaj viktimave tona, ne e dim se çfarë ka ndodhur dhe ne e quajmë atë masakër. Ky postim u kritikua ashpër dhe nga zyrtarët e Prishtinës, të cilët e cilësuan si një agresion verbal serioz dhe kërkuan ndërhyrjen e ndërkombëtarve. Më herët Vuçiç në një intervistë për media tha se edhe pse kërkesa e ndërkombëtarëve është njëja reciproke, kjo nuk do të ndodhi pasi shqiptarët sipas tij nuk janë gati për kompromis. Thelbi është se Palmer nuk e ka fshehur se ata po kërkojnë një njohje të ndërsjellë të duke u bazuar tek letra e presidentit amerikan Joe Biden, edhe pse Bashkimi Europian po kërkon normalizimin e marrëdhënieve mes dy vendeve. Por ne thjesht po kërkojmë për një kompromis dhe me aq sa kanë vërejtur shqiptarët e Kosovës nuk janë ende gati. Shtetet e Bashkuara kanë bërë vazhdimisht thirrje për rikthimin e palëve në tryezën e dialogut për arritjen e një marrëveshjeje përfundimtare.